Të nderuar banorë të Bashkisë Shkodër, Bashkia është duke ndjekur me shqetësim dhe angazhim maksimal situatën e krijuar në këtë katë dhjetor me shërbimin e pastrimit. Ju informojmë se tashmë çështja e pastrimit është vendosur në rrugën e zgjedhjes. Aktualisht në terren ndodhen 5 mjete të cilët po bëjnë largimin e mbetjeve në lagjet e Shkodrës. Është një zgjidhje alternative deri në lidhjen e kontratës së re të pastrimit, pasi firma që deri më sot e ka ofruar këtë shërbim e ka ndërprerë atë. Bashkia Shkodër do të synojë që me kontratën e re, procedurat e secilës kanë nisur tashmë, të rrisë cilësinë e ofrimit të shërbimit dhe të shmangë përsëritjet të tilla situatave as pak të pëlqyeshme dhe as më shumë në moment kur ndodhim në pikën e sezonit turistik. Për ne, qyteti dhe qytetarët janë primorë në ofrimin e shërbimit. Prandaj kërkojmë mirëkuptimin dhe ndihmën që në këtë orë të mos krijojmë situata të papëlqyeshme me djegje të mbetjeve, siç ka ndodhur në disa zona. Edhe për ne, kjo gjendje me të cilin po përballemi nuk është as pak e pëlqyeshme, por erdhi nga rrethonat të cilat nuk varen prej bashkisë, por janë seri e një kalvari përballesh edhe në dyert e drejtësisë që prej vitit 2019. Por gjykojmë që nuk është momenti të hym të tilla diskutime tani. Pasi për ne, prioritar mbetet shërbimi dhe zgjidhja e këtij ngjarje sa më parë. Faleminderit.